Armand Duca. Armand Duca. Armand Duka konfirmohet në krye të Federatës Shqiptare të Futbollit edhe për 4 vjet e arshme, duke fituar për të 5-ën herë besimin e asamblesë së përgjithshme të këtij institucioni. Kandidat fitues shpallet zoti Armand Duka me 38 vota në favor. Kreu aktuali i FSHF-s arriti të rikonfirmohet në këtë detyrë, pas e siguroi në raundin e dytë 14 vota më shumë se rivali Bashkim Fino. 55 vjeçari mori 38 vota kundrejt 24 të zotit Fino. Në fjalën e tij të parë Armand Duka u shpreh entuziast dhe shtoi se do të ndihmojë në zhvillimin dhe përmirësimin e futbollit në Shqipëri. Jam i lumtur jo vetëm për faktin se do jam president i Federatës Shqiptare të Futbollit. Jam i lumtur për mbështetjen që më keni dhënë. Dhe në të njëjtën kohë ndjej obligimin e madh sepse nga sot fillon një gjë akoma më e vështirë për mua. Ndërkohë Bashkim Fino pas mbylljes së procesit zgjedhor për krijimin e FSHF-s, citoi ndër të tjera se do të vazhdojë betejën ligjore në gjykatat shqiptare, por edhe në gjykatën e arbitrazhit sportiv në Lozan. Ne do të respektojmë gjykatat shqiptare dhe pastaj do të vazhdojmë dhe mëtej, jo vetëm në CAS, por edhe në FIFA. Do të vazhdojmë procesin gjyqësor, sepse UEFA është tjetër organ dhe proceset gjyqësore qofshin në Shqipëri apo qofshin edhe në Lozan janë komplet ndryshe. Korrektësinë e zgjedhjeve konfirmoi edhe zëvendës presidenti UEFA-s Grigori Surkis, i cili theksoi se ishte një proces demokratik i zhvillua në një klim tolerante. Më vjen mirë që asambleja u zhvillua në kushtet e një niveli të lartë tolerance, transparence dhe demokracie. Tashmë i takon presidentit të federatës që të punoj për të zhvilluar më shumë futbolin në vend, ndërsa edhe ne kemi disa ide të reja se si t'ju vim në ndim. Po ashtu asambleja kombëtare krahasjes së kryetarit të FSHF-s ka votuar dhe 9 antarë të ri të komitetit ekzekutiv, të cilët me transparencën e votës së lirë janë Arben Dervishaj, Abdyl Kuriu, Bardhyl Jera, Luftin Uriu, Vasil Bici, Enkelet Alibeaj, Edvin Libohova, Bardhyl Minxhozi dhe Edmond Spahiu.